kthyn prej publicitetit drejtan më nuk më hiqet mendja. Si se arrin bashkrim të tillë. Ta vitërosh tjetrin. Duke qenë mirë e bukur në Shqipëri. Ta çoj me familjen, shkoj refugjat në Gjermani, kamp. Jo tash i porri dhe un çik larg neri tu se mos i dhe un nga puna. Jo mos e eksakt, mos e dhe dy nga puna. Lutem, me këta vullnetarizmat bëndojnë mirë herë. Atë mos bëjmë. Shikoni, jo jo, bëni. Po shikoni, a merr njëri rrok prap punën vullnetare që më bëni ju. Tu se do të dikush me rrok prap punë. Më ka ardhur shumë keq një herë kur nxjerr shkolla me detyrim. Fëmijët e mi për të bërë pastrim. Pse më erdhi keq? Sepse un paguaj taksa. Pra ka një bashki që merr taksa nga unë për të pastruar punën. Nëse fëmijët e mi do kanë dëshirë të bëjnë vullnetariat, unë ti e tjerë pa diskutim po. Është e drejtë njerëzore. Por kur ti i nxjerr me detyrim për të bërë vullnetariat, si kone në verit. Ja, ne kemi punë vullnetare me detyrim. Nuk ka punë vullnetare pa detyrim. Ja, kjo është e rëndë, kjo na kthen shekullin e kaluar. Shiko, kjo është gjë e mirë, po. Falni sekond. Me gjithë këto komsomolas që drejtojnë një çaprite, ku do vetë kthej? Ishte vullnetare gjë më e mirë, po kur të të nxjerrin fëmijët në protest ose në. Ajo është akoma katastrofë. Të veçojnë në miting, ajo është. Për mua do të ndaluar me ligj. Izet. Me vullnetin natyrë të. Ishte, më fal. Jam shumë dakord, ne kemi jetuar atko. Kur nxjerrin me vullnetarizëm, të mblidhe misra, të mblidhe ullin, etj, etj. Ja, atë se pranoj. Nëse fëmia im. Nëse pranon, po ajo po ndodh për ditë. Ti mos e pranon. Pra unë vazhdoj të them që komunizmi pas ka pas rrën shumë të thella në Shqipëri. Shumë thella. Unë se mendoj kaq. 27 vjet dhe ne vazhdojmë të jemi komunizëm. Nuk e mendoj. Se mendoj. Sinqerisht jo. Okej. Le të kalojmë tash pak sa të shfaqja që dha. Le të ndjekim ça materiale të shkurtra nga shfaqja. I kemi? Regjia. Kam bërë një lagë drejtori. Të marrë në klasë 5, jo në klasë 3. Mirëse! Zbutja Kryneqës. Unë kam pas fatin që këtë shfaqje ta shoh vënë në Teatrin Kombëtar nga Fatos Haxhiraj. Dhe direkt 3 muaj mbrapa. Student. Kam qenë student. Vit fundit, unë vit parë. Vit fundit. Unë vit parë. E kujton, e? E mbaj më të shumë mirë. Edhe kur e dakon dhe në maj erdhi trupa e Ninës po me tim komedi, në qoftë. Po, një komedi. Zbutja Kryneqës me Fatos Haxhiraj. Kalojmë edhe herë tek situata. Si është situata në Teatrin Kombëtar? Kam marrë vesh që po punonin shumë dhe po paguajnë jashtëzakonisht shumë. Atëherë, po punojnë shumë dhe më vjen mirë. Shumë mirë, duhet punojnë, institucionet duhet punojnë, njerëzit duhet punojnë. Me atë dytën e menderose. Kush? Unë apo ato që jo apaguin? Jo, qartë e ti, prej, qartë e ti, pjesë e dytë. Unë thashë që jo apaguin shumë, shumë mirë, kam marrë veshtë. Shiko, mu kur më vinë leket nga punë e bërë, më vinë me trailerat më dhejnë, dhe zhbrazën para shpizë dhe më zdiku të qojë. Ashtu, e? Po, po më garis kapën fund muajt, po. Ka marrë veshtë që po bëni vinë. Pse shikon mundësin për ti u në Gjermani, se sa feti kështë e... Unë sa feti në kja tje! Me sa feti, shiko... Fatkesia ime është që unë jam njëri patriot dhe gjithmonë ka menduar që këto energji që kam, me modesti ti shpenzoj këtu në dhe në tim. Ta është ti për më shqetson pak sa, patriot. Po, po. Unë them... Jo nacionalist, patriot. Bravo. Si patriot, si patriot. Shkosh në Gjermani dhe ta bësh Gjermani me folë shqip, vla. Pse mos pushtojmë edhe ne, gjithmonë na kanë pushtu. Pushtojmë edhe ne, me pushtim të but, shkojmë t'i pushtojmë, t'i bëjmë flasin shqip në fund fund, shqip është ju ka që bukur. Dakord jam me ty, po t'i bëjmë mirë vetën tonë. Se kena bë akoma. Akoma. Edhe unë jam patriota.
Razi po pres të ike. Jam shumë patriota. Ashtu, e? Ku e ndjen më thellë? Po pati në një burr, kështu jashtë etjeve, më bën një ofertë. Në një burr patriot? Në një burr patriot? Në një burr patriot, po. Nga Zimbabwe, vetë nga... Në Argentina... Kudo që tjetë me ti. Ashtu, e? Vetëm tjetë në Gjermani. Kudo që vetëm tjetë në Gjermani? Po, që kur tjetë shqiptar refugjat në Gjermani? Jo, jo, Meti, nuk e dua shqiptarë. E do Gjermanë se... Jam super patriota, nuk i dua fare. A, se Gjermanë dhe ka i gjoj, i vene dhe bohë qënë të pare, i futë dhe ba punë. E shpiz burra. Pa, pa, është mirë, është Metit ne në robat. Ty t'vjen dore? T'vjen për dore? Si, m'vjen për dore. Ka dore me letë. Po, po, e laj e në t'i laj. Që për? E laj e në t'me t'i laj. A, i lanë. E laj e në t'i laj. Bëke mjadë, do më thëmë. Am visë. Fantastikë, nga në enë, këtë e zhjo madhe. Ka më pak se dy pjata, kuptohet. Po, bëj dhe toaletin. Edhe toaletin e bëj vetë, e? Po, vetë, vetë, vetë. Po, nesër po more burë, do e bësh vetë, apo do i thush, hajde? Doja bëj vetë burë. Do të ta bëj, apo doja bësh, se s'po e kuptoj? Doja bëj. Do e marri burin parokjerë. Do e marri burin parokjerë. Qa profesionit përqe për burin? Tjetë profesionist. Tjetë një profesion, që do? Si që do? Përshë në aktor dhe ishte shumë mirë, po. Që do? Që do aktor? Ma përqenë me dhe. Të s'ken lekë me hangë në bukë. S'ka, në? Jo. Pas taj këta të manipulojnë. Pa ta shë logarizim kafe në fund mujtë. Shumë. Do ta të komendoj. Këmëtare ka për momentin, po. Ta s'kanë as bakshish? S'kanë bakshish. Këtyre nuk i hudha s'kush lekë si këtarve. Fare. Këta s'kanë as jo. Pra. Dhe i tanë, si jetohet me teatrë? Me jetë. Jo, si jetohet me teatrë dhe me vullnetarizë. E lem këtë ma... Me të di unë si jetohet. Me tekste. Në të atuj lave. E me zonë. Jo, dhe han tekste. Ha tekste. Po, po, këshu jetohet me teatrë. Pa, ne i të me gjurë regjizor që shpeshtonë. Ti ha tekst. Po, po! Pra dhe regjizor të teatrit të akohet gjithmonë të aktorët. Ti ha tekst. Po, mos më kushty teksti. Mos më kushty teksti. Kjo është kur ka angër shumë. Da dhe i mbërë me lekë. Po, ta tekste. Atëherë, unë përpara se të anunçoj kamerën tjetër, kamerën tjetër është kemi një mjek dhe një artist. Nuk duhet të kishë parë. Suela Kalaja, që është mjeke dhe këntare, dhe Semir Çili. Po, Semir e kom me njofë shumë. E njofë shumë. Ti mardhonit në qefëci i ke? Me të vëshojë. Jo, me atë grunë tjetër që ke. Me të vëshojë, me ke tjetër. Me e pe. Po, u e po. Ma futi të kamerat qëtë. E dinte dhe së më ta jo. Me gjithëzi, si i keni punë? Fare, shkeni fare. Pimi rahat, fare. Po fare, fare? Po fare, mama. A si jeske pas? Absolutisht, hap celular në tim, shikon kush më kreshkoj gjdo mjes, pimi rahat. E hap gjdo mjes? Ua! Se le sendra të mos hapi. Pa, a se le sendra? Se le sendra, pa pa gjithë rjetet e mjes sociale. I shko dora vet, hap gjithë rjetet e mjes sociale, kush ka? Shkoj kolege pune, shikon aktore, po. Pse të ka shkoj shu? Për punë, punë, a, su... Që t'ka thënë s'kemi? Pse edhe o shpirë sa i mi ishë dhije, po në s'kemi, për shqipe. Këtu, e, më fali sekundë, me këte po të regon që i ka dhe pasuordet e tuja, të rjetëve sociale... Komplet, po vega më lënë thira të bëjt që duj. Dhe ndërkoj, ke thonë që më shumë shkruni këtu, sepse i ka pasuordet... Jo, më fare, kam thonë shkruni këtu, bëni që doni, gruaj shef. Qa thot? Me ti, me ti the, ajo tjetra pas taj, e kupton ti çfarë bëre nervit? Çfarë bëre nervit? E dërgove në Gjermani. Kur ta shikoj, po po po. Si ka qenë gjesti më i dhunshëm ose shprehja më e dhunshme që ka përdor prej xhelozisë ndaj teje? Volta. Pse të ka thënë jo shpirti? Se di e ka shkruajtë ajo. Ngjarja më e rëndë e xhelozisë, cila ka kanë gjithë këto vite martesë. Absolutisht. Asi herë, vetëm kjo? Kjo më rënda. Pse të ka shkrujt kjo ty o shpirti? Shpirti ka shkrujt ajo. Shtite mund, mos e shkruj. Po ti s'mujte me jason rrugën, mas me elonat e me e thonë o shpirti? Si të në rrëshin? Ti para prije! Që ti thoshe? E dije ti shi? Të luta mos më shkruj o shpirti? Po. Ti thoi para se të shkruj. Po ishte kolegja, shokja ime me mirë o shpirti sa i miri që dije në skenë.
Ti doja. Do të ndëshoni kodin e... Ti do ishë të kuaj. Për shumë të themë në ty, meti zemra ima, nuk do më thonë që e zemra ima meti. E para punës më zgudzo. Dakord, meti. E para, e dyta, më zgudzo në rjetët sociale. Ja, ja, meti, nuk të themë. Me gjitha meti nuk kam shtë doa të meti, onë doa të marrë. Vetëm nga Gjermania. Suedesët janë më të mirë. Kështu meti nuk të them fare zemra ime, është mënyrë të thënë meti, nuk është sa. Atë, i kthehemi këtij çifti tjetër që ka ka çifte pa xhelozi? Ja për shembull, po tash është Maregdenin, është Maregdeni s'ka xhelozi. Po është thjesht, nuk është çift. Maregden, që gjera ha, që do, që kërkon më shumë në jetë. Jera, pra me për është ty ka ishë, me të kam e lupo bje dhe klokën të shirë. Adjer, bajme dhe shkëputje, falenderojme dhe i herë, sponsorin tonë, Upcom, për para se të kalojmë të kamera e fshep, Suela Kalas dhe Sajmir Qilit. Falenderojmë Upcomin, ju kujtoj dhe i herë, zonja e zotri, mos harroni, vetëm internetin me Upcom, dhe me një falas, 100 kanale televizive. Dhe jo vetëm aq, po ka filluar tek Foxi, një nga serialet më të ndjekura në botë. Foxi që transmiton Upcomi në kanalin 35, një nga serialet më të ndjekura në botë, Walking Dead. Po. E ke çdo ditë hën. Tek kanali 35, Walking Dead, është një nga serialet më të ndjekura në botë. 30 sekonda publicitet.